dhe e di shumë mirë për çfarë ikonash bëhet fjalë në Muzeun Mesjetar të Artit në Korçë. Ka rrezik që ato të dëmtohen nga xhirime të tilla, nga prezenca e dritave të forta të xhirimit, ja pak a shumë, në me thënë, ajo është fuqia e këtyre që kemi. Do më thënë, ndryqimit e pruar, rrezet ultraviolet, dëmtojnë veprat e artit. Sikur se dëmtojnë rrezet e diellit, edhe elektriku, potenca elektrike, është një dëmtos, në rras se ajo nuk respektohet në normat që parashikohen, që duhet. Dhe, po themi, regulat, thonë që nuk duhet fare të ndezësh as një blitz, as një dritë për balë veprave të kësaj rëndësia. Të shi, unë nuk jam ekspert i fushës mardhenjës teknike. Pjesës regulatore, po thua. Nuk jam, po vetë se unë kam vënë këtë që në për muzeume edhe filmohet, fotografohet, bëhet, në disa muzeume. Ka muzeume tjera që nuk të lejojnë, nuk të lejojnë. Disa tjerë të lejojnë, po jo me blic. Dhe kjo varet ndoshta nga rëndësia, vjetërsia e veprave. Jo vetëm nga rëndësia, po edhe nga gjendja teknike, nga... Që të bim dhe akord gjithë me një fakt, nuk e do i kërkoja regjis nga minuta 1 e 20 sekonda dhe minutën 2, për letë themë, që fëse kemi mundësi për ta transmituar edhe pjesën e videoklipi, duke të fare qartë mënyra se si është përdorur blizi, pa për të edhur poshtë argumentat që ka patur apo s'ka patur blizi, në pas pasaj, nuk jam ekspert i fushës, profesori e di me mirë sa unë sa dëmtues se është blizi, Euronews i punon me Mojo Journalism, fare mirë unë e di edhe kolegët e mi se si punon drita. Nga minuta 1 e 20 sekonda deri në minutën 2 fare qartë dallohet pjesa mbrapa e dritës verbuese apo blicit se si quhet në gjuhën konkrete. Kështu që shiko, kam edhe ndihmën e zotit Kristaq Balli, ai është specialist, ka punuar në Muzeun e Artit Mesjetar, i njeh shumë mirë veprat aty dhe di shumë mirë se si janë